prej shtëpisë. Okej, apo i kthemi kryeshefit të kompanisë Rajnale. Çka punoj bre, siç jam paska që po na. Alo bre. M'falni traqa, se fëmia po bojnë zhurmë. Po lazrohen, a? Në mes, a kish kish. Ne për ndryshe nuk e përmendëm hiç, po moti ndryshoi, po dje kishim ftohtësira dhe shira. Edhe sot me ngjesi pak i frest, po gjatë ditës gjithçka ndryshoi. Ka vranësira. Gjithçka ka. Pa 23 gradë Celsius është. E ne do ta presim mysafirin që do ta kemi në studio, e kemi Petri Treqicën, kryeshef i Kumat Brai shkoj, a? I kompanisë Rajnale. Çfarë do të ki? Të kujna? KPKP? KR. KR. Kompanisë Rajnale të veterinarëve që ashtë do të me supermensh, është fjalla për pastrimin. Edhe dhjetaj nga gati që nuk kom qenë dhe dhje dal nga dal në shafiri, kështu që njësë e vjenë. Njësë e vjenë, qëre, ata që po të shuajnë televizor, edhe në që po të shuajnë djallë njëri, ku këtë kanë shtime për blog më morë. E, dikush dohet. Dika mire ki. Po dashë të diska me borë i si. Qështë kemi mirje? Mi shumë falënderit, e po shepote problem me shqiptu pastrimin, po më përgjësi i kem dy ndërmore si në gjajshme, pastrimi dhe pastërtia, po dalojmë sepse njona e përfshin në rajonin 0-net që e rokë regionin e Prishtinës, pjesat jetë të ferizojnë, po për ndryshe në jemi pastrimi. Pastërtia është me ferizojnë? Po. Në rëndësio është që minajt gati me pastru, a? E, kjo më rëndësio me mojt me më pastrimin përshkak se është kogja e rëndësishme dhe si ndërmore, po edhe si natyre punës. Krye shef, dhe më thonë, kjo i bjen krye shef, i bjen krejt gajlet mi pas për mi vete. Te une. A i bjen që ashtu ajo? Realisht ashtu i bjen. Në fang ndërmore të publike, si kjo regionale jona, përshkak se pastrimi është kompani regionale që i përfshin 6 komuna, përfshin edhe krye qytetin Prishtinën, i ka krasoj edhe 5 komuna tjera, po dujevë Lipjanin, Drenosin, Fushkosov dhe Obilesh. Dhe funksionin e ka ju bashkërit gajlet mi mu, përgjësin kryesore përshkak se e kompozitën ekzekutive, sepse se cila komuni ka aksionart, në bas të aksionarve zgjedhët bordje dhe mbi, do më thonë, pas bordit vjedhone si kryeshef, është një fan niveli hierarkisë lëgaridhënjës. Ishim dalë qëtë se që i përmendi aksionart, në Kosovë, kërë dëgjojmë aksionar, në amenojmë që është biznes privat. Shumë e shtirë do këtë. Kredë pare, është aksionar. Esak, esak. Që është funksionan roli aksionarve, cila është përgjësia, cila është pjesa që... Po. Se nësë mendoj që ata presi vëqë mi marë parët, mi mblirë. Jo, esak, esak. Në fakt, ndërmarje tona publike, regionale, aksionar, kur flasëm për aksionar, janë komunat. Po. Komunat si aksionar, ku përfacimin e ty në e bojnë dy janë prej kuvendeve komunale, që i zhjetë direkt kuvendi komunal, dhe nga një aksionar që i bjen i treti pisë cilës komun, është i përzhjetën direkt nga kryetari komunës. Dhe qka është me rëndësi, përveç që jemi shoqëri aksionare, normalisht jemi me autorizime publike, për shkak si e ndërmore publike, përfacësojmë interesin publik të komunav, edhe në këtë rast jemi kompani ju fitim prurse, po të gjitha ato tyra që na i gjenerojmë dhe arrimi me i të bu, interesin e kemi të caktumë është interesi publik, investime sa ma shumë njërë që me rritë kapacitetet të shërbime. Po, unë na jemi edhe një tubë, nuk kam kërku, po mëj me kërku tash prej qytetarve nëse ka ndo një pytje, se me mbeturin atë krejtë kemi, po zagri shakon brejt në përrijetës sociale, pa hytë ashtë të gjendja e krejtë ato, po du fillemisht me diskutu për shakon brejt shumë ankuen që s'ka shporta. A lidhët kjo me... Në fakt, shportat është mirë me pas parasysh se unë fakt jëmë tashë një vjetë e 4-5 mujtë dikon, se s'po kom ku asë me i numru, se sa jëmë kërë shef. Ideja është që kompania jonë është kompani e cila kryen shërbim të grumbullimit dhe bartën dheri në deponit të cilat e në përcaktume prej deponit qëndrore. Qka është mirë me pas qarë që kompanit si na, në këtë rast jo vetëm pasrimi, po që e krymë kitë natyrë, komunat jenë ato të cilat e bojnë planin e strategjisë dhe mënyrën se si ka me u trajtu qështje mbeturinave. Në këtë mes jenë edhe
furnizime me kontinjer. Po ata e bojnë infrastrukturën. Po ata e bojnë infrastrukturën, ata i përcaktojnë edhe pikat përmes drejtorive përkohëse siç janë drejtoria e shërbimeve publike. Përmes këtyre drejtorive caktohen edhe lokacionet, edhe kontinjer. Shpesh kemi telashe, punëtorët tonë ballafaqohen me telashe sepse i thonë merresh vendose kit pik se po na pengon këtu, a realisht nuk kanë kompetencën tonë dhe na nuk guxojnë me bëni gjë të tillë. Ajo i takon vetëm drejtorisë së shërbimeve publike. Drejtoria e shërbimeve publike, kështu që po i bjen që qytetarit duhet më anku në farë formën komun. Në komun rase po, ka mungesë pika ose po. Është pika e papërshtatshme për shkak se varse shpej situata, ka raste kur na veçemi dakordu bashkë me DSHP-n që një pik është e pa e nevojshme me qenë ato se rrezikon ndoshta dhe shëndetin për shkak të fëmijëve ose lagjeve, varësisht prej motiv që i bojnë ata. Na veç e zbatojmë pikat ku ekzistojnë, na veç shkojmë edhe e kryjmë shërbimin. Normalisht e kemi edhe shërbimin derë më derë se ajo është diçka tjetër. Po, tash kompania juaj tregon të lutem a ka brenda vetës analiza të këtë rast kryeqytetit, qytetarëve që jetojnë këtë qytet, se çfarë bërë logjian? Dhe më thonë, qysh e bojnë formën e hudhjes së mbetorinave? Sa jenë të kujdesshëm, sa së jenë? Fatkeqësisht, interesantë kjo çështje e mbetorinave, është një farë komponente që duhet me analizu mirë kur është çështja te shërbimi i mbetorinave ose mënyra qysh e hedhëm. Fatkeqësisht, na nuk e kemi një strategji ndoshta edhe shtetërore, nivele qendror, se si kemi me menaxhu mbetorinat. Për shkak se na i kemi halo all in one, krejt në një, pas një ndarje, mbeturinën që mujna me shfrytzu edhe me rishfrytzu të reciklueshme, jo, nuk ka fatkeqësisht, jo veçte na, në shumicën të rajonit mungën. Problemi është që mungën e para infrastruktura ligjore, e dyta mungën strategjia, edhe e treta investimet janë shumë lloja. Po fatmirësisht, që ka mui me thonë edhe për qytetartë, në 6 komunat ku ne operojmë, shumë shpejt pritet me orë një investim, pi thëmë, super gigant, sepse ne si komuna nuk kemi kapacitete me investu një vlerë dikon 74 milion, jemi në komunikim mirë dhe në rrugë të mirë me KFV-në Gjermane, do më thonë qeverinë Gjermane dhe bashkimin e Evropian, që planifikohet që brenda një periudhe dikon afërsisht 4 vjeqare ose 5 vjeqare, me pas sistemin AZH, që i bjen prej ndarjes në bërim, investime në makineri, kontinjer të veçantë, sepse kontinjer duhet me qenë me ngjyra, parësisht qysh kemi pas rase, mi po dhe në përëndim, dhe deri tek mënyra e trajtimit në fazën finale në deponi. Sepse ideja është me e zvoglu sasinë mbeturina, me ullë mos të madhe, me rujt natyren, me mri edhe ndërmarët mi bo ma stabile, ma fitim prurse, për shkak se gjatë ndarës në bërim, arri me gjeneru tyra dhe tjera për mes plastikës letër, gjëmë, asë që të që recikluar. Ta shkylloj investimi a bëhet vetëm për ndërmarje publike, apo mund të shëndruat aja dhe në private, ose publiko-private? Jo, realisht, na e kemi një marveshje që e kemi nënshu si faze parë. 24.1 milion euro janë zëtu nga qeveria Gjermane, janë të zëtuara, jo të shfrytëzueshme alo, për shkak se presi një marveshje me Komunën e Prishtinës si garancë një marveshje ma faqgjate dikon 10 vite dhe 11 vite. Një ndër kushtet është që kjo me u kry për mes ndërmarës pastrimi si entitet publik. Pikrish kjo është ideja, sepse investimet kur vin nga qeveria Gjermane, KFV apo Bashkimi Evropian, logaritën që në tyra të qytetarëve evropianë dhe normalisht ato do të me u investu në për institucionë dhe mbështetjet institucionë publike. Kjo është ideja, na jemi në rrugë të mirë, kemi bëhë pa këgja të rëndësishëm edhe prej tetorit e tutje, besoj që komunisë faza e pare konsulencës, pas konsulencës mas ne vinë dhe investimet e mbojë. Do më thonë pas kam me hido pare për jashtit? Kysmet. Që më këzumë krejt, i malë e i vogën. Jeta është dregon krejt këto mbeturina që më ledhen. Ku shkojnë? Qysh e thash, ideja edhe problematika është që krejt grumbullon në një kontinjer. Na i bortum deponia kryesore që na e shfrytëzojmë është kjo pjesa këtu e Mirashit. Për ndryshën, po dujeve kemi një deponi tjetër. Ato deponit nuk menaxhon nga kompanisina. A, ju vetëm e dërgani? Jo, ato jenë na krymë shërbim edhe
keqësisht, për thëmë, tarifat janë shumë të mëdha, po neve si kompani që i paguim, po normalisht për deponin, ndoshta për shkak të shpenzimeve që i kanë edhe mënyrën e trajtimit, ato mund më konsideru më të vogla. Po. Po, tarifën arritet çdo vit nga 1 euro për tonë. Kështu që çdo vit? Çdo vit. A janë ato deponi private? Jo, janë deponi të cilat menaxhohen nga deponia qendrore, realisht është ndërmarrje publike. Kompania për menaxhimin e deponive të Kosovës është kompani publike normalisht. Po, ajo është shtetërore. Po, shtetërore. Do të thonë shteti shtetit pi arrit çmimin, a? Shteti shtetit pi arrit. Kjo ka një farë sfide në fakt sepse veç prej vitit kur jam marrë në prill të vitit 2023, mu më ka ra me i përjetu dy rritje. E para më ka qenë një rritje enorme, për shkak se prej 5 euro ka kalu dikon në 7-89 euro për tënë. Edhe diferenca, po, shumë i ka ra një vlerë madhe e faturimit mujor që kemi bërë në deponi. Pastaj në janar të 2024 të spra po shrit një euro për tënë. Kështu ko me vazhdu me urrit një euro në tënë derin 2027, a na kemi qëndru me një qmimore 4.7 euro për një anvisri, që i bikje dikon prej 2009-ës nuk ka pas asë një rritje. Kroas kësoj rritje, së tu ka pas asë një farë rritje në derivate që i kemi në diçka që patusëm punojmë. Po. Njëjtë edhe në pjesë, njëjtë edhe mirëmbajtje operative që na i kufizojmë shtë. I përkufizojmë pak si mirëmbajtje operative, është diçka shumë e shtrejtë. 4 euro 70 cent është për një familje. Ka qenë, në Prishtinë tash është 6.20, njëjtë është në Bilic, edhe është njëjtë në Fushosov. I presim edhe komunat tjera, besoj kanë me reflektu shumë shpejt, sepse është nevojë. Nuk është nështa një rritje shumë e madhe, asë për neve si kompani, për mi mbulu këtu shpenzime që i kemë, po fatkesisht dohet me u pajtu edhe me një rritje kështu të kletë, mi thëmë. Po, edhe është vjen ajo pjesa tjetër që, okej, është përcaktuar çmimi, e dim ndryshimet, e dim rritjet, e dim çka po ndodh, po apo paguhet? Shumë pak. Do të thonë, kjo problemi i dytë që kemi na, po flas për të kaluar historikën e pastrimit, dikon 19 milion euro janë borxhet pa inkasuara. 19 milion euro. Mas ne kemi telashe me i inkasu për shkak se ka orë një ko pak ma e gjatë dhe ato i kemi gjithë si të grumbullume. Qka kemi mëri me ba për shkak se kur e kom pranu dëtyrën ndiko në ndërmarje, me vitin para prak kemi qenë si ndërmarje minus 1.5 milion euro në vetë. Ato diko nuk kanë. Kur që kam bullu ato shpenzime, 1.5 milion euro? Nuk i kam bullu. Në fakt kërkush, sepse aksionarët përveç pjesës borgjit të deponisë, për shkak se shpesh ndodhë dhe deponia i mbyllë dytë, atër kryohet një telashe për te i një qyteti, sepse ato shfrytëzohet deponia nga 6 njësit, ne i theme 6 qytetet, edhe zakonisht komunat veçat pjesë kanë arrit me mbulu her pasere, jo regulesht. Po, që ka është e mirë është që tash pe i vitit 2024, na vesh kemi fillu e kemi hekit pjesën e minusit, jemi dukun të operu me bilancë pozitiv, shpresoj me vazhdu halo edhe ma shumë, me mëri me e kriju një par stabiliteti, dhe e sa të vinë edhe këto investimet e mdoja, për shkak se në pasrim ka mungu shumë investime, në veçanti e kam fjallën për një pjesën e Prishtinës, për shkak se kemi një maqineri jashtëzakonisht vjetër. Ashtu i kemi gjetë. Jemi munu edhe jemi përpjek, kemi arrit me bani. Sa kushton një kamion i me të binare? Iri. Në bazë të matjeve tregu që i kemi bo, sillet dikon të një kamion, sillet 120.000 euro e përpjek. 120.000 ato që i shojmë qëtet? Po. Në më thonë ajlaj, aj model? Prishtina i ka diso specifika dhe veçanta se i përket shërbimit, për shkak se na një zonë kemi rrugë gjona, për i kemi ato telat e rrymës që përna kryojnë telashë shumë, edhe nuk kryjnë pun një kamion që është i madhë. Pavarësisht që rruga është e gjona dhe edhe kishmit me kryjnë pun, pasta i kemi dërru ngushta normalisht që dhëtë me konë një specifike kamionit veçanë, sidomos në përlogjë ndryshme që kemi Vranjevsin, Kolovicë, Malle, Muagjerve, një zonë shumë e ndërlikume me kry shërbim. Ato janë rrugë të ngushta, përveç që ngushta, mas ne edhe parkojnë veturat edhe është e pamundur qasja me kanë e lirë. Edhe ju duheni me funksionu gjatë ditës, jo në atës kamësi? Jo, na punojmë 24 orë.
Kjo është një specifiko, 24-7. Sidomos në Prishtinë kemi 24-7. Me tre ndrime në fakt, se kemi edhe mes ndrime që... Sa jeni staf, sa janë që operojnë? Na në për... Komplet në 6 njësit janë dikon të 850 punëtorë që ato dikon maksimalisht. Okej. Janë në 6 komunat, po. E sa kërë qëteti për avë kërështë sa mëllë? Shumica e punëtorëve janë pjesë operative, për shkak se puna kryesore është bartja dhe sistemi bartjes. E, tash, a keni shiku, sigurisht që keni shiku, po a keni artët diçka që qështë mundëson juve me e bo inkasimin. Përveç kësaj, unë e sa këmë kuptu, diçka është edhe një lidhje me komunën, tatimi bashkë me mbetorinat, a është kështë ajo? A ka qenë? Ta është dalojnë dy sene, për shkak se në Prishtini kemi dy situatat të ndryshme në karshi me komunat tjera. Në 5 komunat tjera, inkasimin e bojmë direkt na, si kompani, për mes mekanizmat tonë, inkason të zyrat e pagesave, ta është jemi të menu me rritë, edhe me konë shumë majtë qashme, edhe me digitalizu sistemi, përshkak se sistemi është alo i vjetri në njësi caktume ku i krymë ato shërbime, për të orka. Ta është pomenoj me digitalizu edhe me bo sistemin online të pagesa, për mes App Store. Në Prishtinë e kem një situatë më ndryshë, përshkak se qytetarët nuk i faturojmë na, edhe nuk, po i faturan komuna. Të bëllë vetëm krymë shteti. Komuna na i pagu neve faturën e shërbimit. Fatkesisht, nuk kemi na databazën e faturimit, na do të me prish dhe erë Prishtinën nëse vendos me bo faturimit, po na e krymë shërbimin e shpërndarës për shkak se kemi numërin e madhë të inkasande. Kjo është një, pe thom, një sfit, po qka kemi bo për filimit e që s'podoj me bo regulesht, është që e vetë mja mundësi ligjore, ju dëshirë, po është nevojë, që e ndjekum nam për me pas efikasitet një kasim, është për mbarimi privat. Bilon e kitë premte, para dyjave i kemi njoftu edhe për mes rjetëve sociale dhe medjave, që kemi me fillu me i qunë në përmbarim kushtë që nuk i përgjigjët pozitivisht bëgjeve të grumbullume. A keni me fillu për bëgjlive të mdaj, a s'ka lidhe i madhe i vogël? I kemi klasifiku... Si pas ditarit, a? Na mas pore i kemi njës me biznese, për shkak se fatkesisht bizneset i kemi bëgjli pak ma të mdaj. Qështë? Vishpak. Bizneset s'po paguin? Bizneset s'po paguin, e vërtet. Qa po presin, hajt pash zaj, kemi në një qa po presin? Nuk e di, bile, me shqetse me mora, përshkak se na e bojmë një matje, unë dikon të mui 8 ose i 9, pa omri më botë 12 mui, sëpse jënda fatë e ligjore, unë e kërkëj gjithmonë një raport me posa o vlera. E hypë dikon përmi 600.000 euro që jënë borgjet pa inkasumbe. Edhe këto normalisht nuk gudzoj me toleru, përshka se ko pasoja dhe financiare dhe juridike për kompanin. Edhe për funksionim, në fund e shërbimi është kry. Edhe na e kërkojmë një diçka që e kemi kry shërbimi, në fund na tako një pjesë e pagesës. Në kryqitet për ndryshe funksionojnë edhe disa kompanin private. A e ka lecu ato funksionimin apo është ma... Në fakt, i kemi dy telashe, e para kompani private ka edhe në kalumën ka pos, që të cilat jenë licencun nga qeveria, nga nivellit që ndronë nga Ministrit për Kocatje, po ne me kontratën që i kemi me Prishtinën, KRM Pastrimi si kompani publike, është e vetëmja që e mbulon shërbime për biznese dhe kitë pjesën e kontrata na i thëmë matë veçanta, po shkak se nuk jenë me qytetarë, po me biznese. Po, ka biznese që lidhen kontrata, realisht na jemi të e bo një file për me dërgu në Komunë Prishtinës, tek inspektorati atje, po shkak se konsiderohet që është të bo një dëm i konsiderushëm në kompani tonë, po shkak se të njëjtat biznese, pavarësisht që kanë kontrat, ndoshta me një operator privat, të njëjtët i shfrytëzojnë kontinjerat publik. Që diçka që do të duhet të mos ndodhë, sepse ata do të me pas një kontinjer të veçantë pranë lokaleve tyne. Tash me regulorën e re është qartësu shumë qartë kush obligohet me pas kontinjer dhe çfarë llojit mbeturinav edhe është bo një formë nivelizim edhe kategorizim i këtyne gjeneruzve të mbeturina. Për ndryshe, kemë në edhe një operator privat të cilën e ka kontraktu Komuna e Prishtinës, një cineve, i ka disa telashe me operator, përshkak se pagesat
të cilën komuna na i bën neve shpesh po na ndalen edhe një pjesë e konsiderueshme mjeteve tona pe pasrimet. Realisht ideja do të kalute po ideja ka qenë me na ndihmu në situata kur kemi vështërsi, po jo të paktën me na ndal një pjesë të pagesës, është pjesë e konsiderueshme dhe ajo mund me na sjell, edhe ashtu na sjell një telashe financiare për pasere. A keni vendosur me shpall si më thonë, biznesin edhe një person privat që kanë më shumë të bërë, atë më shpall fitues. Ne amuna. Fitues më shpall. Kanë me dalje më shumë ti. Se kena menu, po dash ka me menu shumë. A dhe në shtë, pse jo, për mbetërina, s'ki pagu kur, bravo të koft, që u nën një medalje. Në fakt, po më pëlqen ideja, po më pëlqen ideja shumë e mirë. Në fakt, na po përpiqem shumë me i bind me pagu derisa na nuk shkojmë me një mos të përmbarimit, për shembull. Po. Sepse përmbarimi përveç borxhit, pastaj krijon edhe kosto shtesë për edhe për qytetarët këtë rast, po edhe për biznesin, për shkak se ajo i ka do tarifa specifike atje. Po. Për këtë pjesë ku ka mirë me analizu me pjesën tjetër stafit edhe me shkrysë. Po se keni ju lista aty dy. I kemi, Fatkesh se shkemi edhe institucione publike që mujnë me u bo kampion. Institucione publike? Do me thonë me pare tona edhe 5 për paguj. Edhe 5 për paguj. Po, shfar kombinimi, ja. E që dërsh me pa. E tash, se mirë që ra dhe kjo pjesë diskutuat, a është vetëm problematik administrative? Së është të pamundshme, me thonë, në institucion publik nuk ka të holla për të inkasuara për pagesë. Sepse... Ku po problemi? Institucionet publike funksionojnë kështu, ata e planifikojnë buxhetin dhe buxhetin e kanë ndonë qysh prej fillimit vitit kur votohet, sepse i kanë të planifikuar shpenzimet e sakta. Për shembull komunali, rrymë, ujë, mbeturina, këto ata e din sakt, përveç në rastin konkret në Prishtinë kur është rrit tarifa, është rrit diçka që prap nuk do duhet të jeshte arsye, për shkak se tarifa rregulloreja ka pas kalu diku 90 orë, edhe buxheti dihet që votohet këta 3-4 mujtë e fundit të vitit, kanë mujtë me pas parasysh që ka me urri tarifa, për shkak se ka qenë nevoje dhe ka qenë tarifa ka orë si rritje edhe rezultati një analize që është pas mbështet nga Gizi Gjerman që ka mbështet komunën e Prishtinës, edhe ka orë në një përfundim që minimumi që do duhet tjeshtë një tarifë 6.20. Më së flasim për maksimumin, sepse në shtetet tjera paguat shumë ma shumë, po na duhet me u fokusu edhe karshi kapacitete financiare që i kanë qytetarët. Mësë më bëha zbore qytetarëve, edhe që kjo është situata realisht. E gjeshja që ju u pagu së pagu, duheni me shumë me kërë shërbimin e ekim. Po, me kërë shërbimin, me jakë putë më logis dhe. Ja, së mëjmë. Kemë si rastë, unë e fillim kër jë më bëha kërë shef, dikush për qytetarëve, po besej se me amë nuk i di, sigurisht, tha prejre, prejre drejtor. Tha shumë jo prejnaj në bërlogin, tha shumë besë mujna me prejnë. Prejnaj bërlogin, a? Po mujna me qumë përmbare me mas nejta një del pak kostë më e modhe. Po. Tha jo së mund, jo mujmë na prapi kemi mekanizmin e vetë, me kemi përmbarimin dhe që ato për shrydzojnë. E, stashti, tash është dhe një problematikë, a kanë synu ndë njerë me protestu, thjesht? Nuk po paguin, për ju krymë shërbim, s'po paguin? Në fakt, po ta kalzen një situatë, kure kemë pas njës punë në 15 prill 2023, nëne e ku morë dhe tyre në atë ku, fatkesisht i kum qetë punëtort me pagën 320 euro, ka që jemë pikrisht po flasë për pjesën operative të cilët e bojnë grumbullimin e mbeturina. A është këtë brutë anë ato? Jo, neto. Neto, po. Në falë, bruto. Bruto, po. Bruto, 320. I bjenë shumë pak. 290 pak, diska që është të. Fatkesisht që ashtu i kemi gjetë, po përveç aso i kemi gjetë edhe vonesat vazhdushme në mujtë para prak për shkak gjendjes financiare në kompanisë. Kemi mëri me njëherë, kemi pasrit. E misë kuptoj edhe njëherë, në falë, dhe më thonë, ka pas rastë që se kanë marë pagat me regula? Po, po, jo. Ajo ka qenë fenomen i kesh në të kalumën 3-4 vjetë të fundit nëse nuk ga bëjë se tash me datat sakta svedi. Kjo konë situata, na kemi pas mëri me i rritë dikon me jafru në 400 euro punëtort e bortjes,
Dhe tash së fund me kemi bërë dhe rritjen e dytë, bashkë me rritjen i kemi rritë dhe shujtën në 100%. Kemi mri me pru pagën e punëtorve, dikon të afërsisht 520, që të dikon, nuk e di sakt me numra, po e di që kemi kalu vlerën 500, mrena kapacitetet dhe mundësime, sepse dëshira dhe vullnetit shumë maj madhë, po na të e them fillim, krye shef një farforme, në kitë situat, unë ishët të gjitha ondë. Po. Dikush mund me po veçanën e vetë dhe e ka një kërkesë që është shumë njërzore dhe shumë e arsyshme, mirë po, kur jenë në nivelin matë nalëtë dhe ishe krejt problemet edhe krejt sfidat edhe telashet edhe financiare, po edhe mbështetje këto që janë nevojshme, e nuk i merë, atër ti tani mas ne dush me gjetë një modalitet që shme mri, me gjetë një farë mesi të këna shmëris, edhe kërshi punëtorve, edhe kërshi qytetit, edhe aksionarve, sëpse edhe aksionarë në fundit dojnë shërbim si komuna. Për kjo është sfida ma e madhe që e kemi pasë. Po, tash, ishim këthy pak të higjena, së është shumë rëndësishme, njerës nga njerë nuk e shohin që dheri sa nuk paguin, nuk e shohin që është shumë rëndësishme, por na duhet pak me diskutu edhe këtë pjesën se sigurisht ndoshta mund të jetë pjesë e juaja për higjienë në aspektin e mirëmbajtjes së kontenerëve. Tu e di që nuk ka ndasi me nda ajo këtu, e tash krejt aty me një vend edhe... Normalisht krijohet tani që ajo pjesa e asaj kundërmimit. Kundërmimet, ndryshme, gjona që ndodhin në kontenerë. Problemi që ka mujna me theksu e ka një telashe, qaqë një ndjeshmëri e madhe është që është janë beturina, 30 dit e krynë shërbime perfekt, të 31-ën, me bo vish një vones me qenë, të më nuk nëllët telefoni dhe e-maila dhe ankesat. Të më qaqë ndjeshme është pjesa, po reakcioni është shumë i malë, përshkak pikrishtere, sidomos në sezon të verës është e jarëzakonshme, përshkak të natyres e mbeturinav, jenë natyre e lëngshme, na prape kemë që i telashen që nuk i selektojmë, nuk i ndojmë, sepse me qenë mundësia me nda dhe mi selektu, edhe për neve si kompaninë, sistem operativ është maj letë dhe maj mirë, përshkak se kemë prishe ma pak, po që ka kemë të lashe, të azo shembo në Prishtina ndosë shumë shpesh, në kontinjerë gjojmë ku s'ka betoni të trotore, edhe punëtorë tunë jashtë e pamundën me di që ka mrena, për shkak se mas një kohë është bo hedhja në beturinave dhe ajo mbulu, edhe momentin që bjen, kamionat sistemin e presimet edhe atëfar kompaktorin e kanë veç për mbeturin të butë dhe momentit që atakohet me gurin që përthejnë ato pumpa se tash i këmësu për mesh jem bo dhe një parë eksperti qështjeve operative mekanikës edhe në qëtë prej sistemit komplet për shkak se pjesët e në pak ma të shrejta do të me njekë do procedura tjera jenë do burokraci do afatet do të me njekë edhe mesim ja shërbimit. Ta mirë me i bonë një ashtë një, na jemi tu e projektu një kampojnë që ka mujnë me në animu qëtëtartë, edhe pse është e nevojshme me në animu, sepse në beturinat jem problemi i përgjësëm, jo i një sunës gjithë vëshë pastrimi. Po. Po asë vëshë komuna nuk mund. Prapë do të me ka një farë bashklidhjen mes komuna si aksionor, kompanive si na, po edhe normalisht edhe qytetarëve, sepse ndihma e qytetarëve është jashtëzakonisht e madhe. Na nuk është që mujmë edhe pomrim me bo shërbimin më të mirë, pikërisht për shkak të telasheve që i kemi me kitë mekanikë, sa do që është e vjetër, po prapë edhe pse është e vjetër, na mujmë me rujtë nëse punojmë bashke dhe menojmë një mendje të arsyshme dhe me konë më të kujdeshëm. Është edhe një problem që balafaquen qytetarët, kur kanë do në gjujtë një në kaoqa, në me gjujtë dishka që... Një dyshek atë zakonisht, adhe se ta që kanë shua dhe zbritje, pindrojnë shumë shpesht. Qysh funksionan? Në fakt, na këtu e kemi një sfid në veti, për shkak se trajtimin e ty në prap nuk e bojmë. Në situata dhe në kushte normale, do të përkthejna prap të qaj e strategia e menajimit në beturina. Sepse kjo shkon një farë që shme thonë një farë trekonshi i zgjidhjes. Nuk mundet veç moja trekonshit apo dy ansoret, kjo shkojnë komplet me afru zgjidhje. Osë një loj qako. Dhëtë me egzistu, po, dhëtë me egzistu një, që me thonë, një
sistemi trajtimit tyne, për shkak se ato dojnë trajtim pak ma të veçantë. E para, deponit nuk i pranojnë, për shkak të volumit dhe sasis tyne. Është dikon volumi maksimal është i përcaktum sakt, që nuk e kap ma shumë se ndoshta asa këtë tavolina nuk e kap sasin që na guzojna me e dërgun deponi. Dhe këto vjen shprehje masneja jo ideja që do të me i pas ato mashinat e veçanta që i coptojnë, e zvoglojnë sasin, edhe të njëjtën tani masnej mujna me sjellë deponi, apo mund të kthejm në benefit për komunat, ose për kompanin, ose për vendin, për shkak se na përveç ka uqa që jenë sasi e drunet, ato mujnë me u coptu qa shumë most modhe dhe me u ripërdor një industri drunet. Po. Njëjtë është edhe për pjesën e rrobave dhe këtyne gjanat tjera të kauçave, po e njëjta situatë është edhe për mbeturinat e ngurta që janë të ndërtimtarisë. Ka maqineri, na nuk mrimej, nuk i kem kapacitetet financiare me mbulu ato, do të komunat në fakt me na i siguru sporin një vend, ku dohet me shfrydzu, edhe masne edhe një pjesë të maqinerisë, e ajo pjesë me u rikthy në zhavor, e si zhavor me u shfrydzu tani pasaj për nevoja trugës. Ti e të folë si më konë Zvicër, po nejse. Amo projekti të cilin, një, kjo është një mirë që a e thashë në fillim, që projekti të cilin posynuj me shty për para të armën, tash po flasë pitetorit e tutje, është pikrish që kjo që kjo i ka parapot gjitha. Edhe trajtimin e kësoj mbeturine, po edhe trajtimin e mbeturinat të kompostushme, që e ndarja që ajo që kryojnë edhe erë, ato me u shfrydzu edhe me u qunë qendrën e kompostimit edhe me u kryu si plja artificiale edhe i nevoj shumë për lullë edhe për qatë bërë. Nuk po të pysë so e shë vetën aty, po të pysë... Nësë ba mu i mësë me po vetën. Po të pysë që shë shë Kosovën apo këtë ras kërë qytetin me mbeturina në vitin 2030, 6 vjetë. Unë jam shumë... A ka rritëm shpejt? Unë jam shumë entuziast dhe optimist edhe si person kështu, dhe kërë e këmë pas mod vetën me orën këtë pozicion, dhe më dhonë, si shoqni jem kogja shumë pesimista dhe ku po shkën. Dhe më dhonë, për pastrimin dijet, për të neshtë edhe kushdo që jetën edhe në Prishtinë, për dhe në komunat tjera që ndrojmë pak ma mirë. Në disa komunat dhe shumë ma mirë, për shkak se kanë maqineri pak ma treja, kanë fitu donacione shumë. E Prishtina s'ka morë donacione, sepse ka vetë përjashtu vetën në dërvite. S'ka apliku kërë për grandë qeverisës të mirë, edhe asë njëherë nuk kanë morë donacione kamiona 00 të kualitetit larë që pithëm. Fatkesisht, unë jëmë entuziast edhe mendoj që me një projekt si kjo që po menoj me shty për porat KFV-s e shënë në nivel Gjermanis. Për shkak se... Nivel Gjermanis? Po, sepse qaj sistemi njëjtë, unë këmë posë rostin me qenë vizitatje edhe me posë sakt, është diçka që bëhet, nëse Gjermanis i kanë kushtu 30 vjetë me orë derin këtë ditë, nësë kemë nevoj me i hargju 30 vjetë. Po, se e me planin e gatshë. Që gëmë në ujtë të nëzetë, bojlerën e ka zbulu të tërkosh në takve që shfrydzojmë ujtë të nëzetë. Mirë, po njëtën situatë, ata po tentojnë edhe po e përkrojnë edhe financiarisht me një vlerë maramense që na nuk mujmë me bo vetë, do të me posë qërë të më thonë, kitë komunat më mbledhë, 74 milion euro, nuk mujmë përshka këse ka komunë që se ka vetë bugjetin, 74 milion. Edhe ata pe shtynë qitë idin e ndarës qysh mburim, me ndarën e kontinjerve në selektim, pjesa e dytë, se prapë edhe Gjermania konë ashta telashe, por normalisht shumë dvogla, që prapë nuk e bojnë atë ndarën, po ati e shë mirë që veç e qele, e shë që se ka bo ndomjen që ato jalen, edhe jalen i letër si vrejtje, edhe shërbimis tuk a kry për shkak se e kellon të. Me i pos mjetët dhe sasine nevojshme të kamionve, kjo është diçka që bëhet. E dyta, e një mojmë shumë edhe ambientin, po shkak se deponit normalisht nuk e në gjendje matë mirë. Po shkojmë, po gjujmë të nalohet të fillu pej mbeturina ma pak të rëzikshme, dhere të ato ma të rëzikshme. Na i gjujmë edhe kemikale që i përdorëm edhe në banjo edhe qatë të qoftë edhe krejt në ledhe një ven, edhe nuk e din, halo, na nuk jem vedishëm qëfar reakcioni mund me pas një përbërje kimike me një diçka ushqimore, se kryojnë edhe ato, unë nuk jem najsta biolog apo eksperti këtyne qështje, kimist po kryojshin edhe esh një farë rëziki i mjaftushëm.
Po, unë e shoh shumë më mirë në ashtë në 2013-ën, vetër mund mos me po, unë e thash këto pozicionet si na nuk është që mbarën edhe janë dorën tonë, për shkak se nesër mujna mos me qenë. Po, deri nesër, po punojmë shumë mirë. Po, mas nesër, nëse, qatë të që kemi, kemi me dho maksimumin, fatmirësisht e kemi kurërzu me një sukses kompaninë, ja kemi jep një kemi nisë me kriju një imazh të mirë, për shkak se qajo që më kanë thonë edhe njerës ku po shkën, ka qenë një prej goditjeve të para që e ku marë, ju përkroje, po një farë, me ta shti një farë pesimizmi edhe në kry, po fatmirësisht nuk kemi ronë këtë farë pesimizmi të fillë, së ndërmarin e kemi me një raport auditorit pa modifikum, që i bjen nivelli maj larë sa i përket menagjimit dhe punve, sikur në aspektin financiar, ashtu edhe administrativ, e kemi gjetë kundërt, do më thoni, bjen nivelli maj olt, e kemi mri, njëjt e kemi gjetë me minus 1.5 milion, sot jemi me një bilancë pozitiv, shpresoj me një me na përkrova dhe ma shumë edhe aksionart, edhe me një komponent përbashkë na mujna me qenë lider i rajonit, sepse me një investim t'il edhe me një strategji t'il trajtimin beturina, kemi me qenë role model, ndoshta, jo ndoshta për thëmë kompetencë për gjithë rajonin, pas një dalim. Në është edhe për te i rajonit. Po, se u thasë për 4-5 vjetë, gjithë këj budget mundet më shkënzu edhe me... Për 5 vjetë mundet me u përfundu komplet. Edhe me... Në erdhe në fund, Petrit, ishte knatësi, po dëna edhe një pytje me tabu edhe me qenë shumë i drejt. Atë kanë thonë aty kërë e shku me tabu, ku e ka shka me djalliri? Djalliri. Ko për dëllë? Në fakt, unë edhe punën, para prake se këm pas një punë këgja me përgjësi, po mu është asë i bëndke. Êshtë një farë konflikti mes gjeneratash. Edhe problemin e parë që e hasi gjithë është mosha, sepse unë e nashta duke në edhe pak ma i ri se që, po dikon të 36 vjetë kemi mri. Në institucione publike punoj këgja një kod gotë, po prap e kam që të stigma që je i ri edhe ku e njësë shto. Edhe kur pata njësë që u koni një diska që unë e këmë përjetu kërë si kërë shef, kërë e këmë fillu punën është që punëtorë t'i këmë gjithë me një gjendje pesimiste, kështu do më dhonë si kur të dërzumë emocionalisht. Edhe i të rritë, atë se për rritëm rogat edhe kësë me dhe përbojmë halon ma mirë, kona jo reakcionit të e kopë krytë palerë, si ri, alas. Po, në fund, mas ne i bendëm që me punë bërë gjithë. Po, e mira që për një vjetë, 3-4 muaj, edhe shujtat jenë rritë, edhe pogat jenë rritë. Besoj që kemi mri me bërë sa do pak mrena kapacitetë dhe mundësive, sepse e kemi gjithë edhe unë arroa me thonë edhe bërgjët, kanë qenë dikon të përmi 3 milion euro bërgjë, kemi mri e kemi ullë dikon të 1.3 ose 1.2, diçka që ne ka jep edhe një shpresë edhe një... Po shkëm me të mirë, po shkëm me të mirë. Por për pjetë. Petrit, falënderit shumë. Shumë falënderit, knasi. Emocion ku ka me konë edhe në emision, për dryshe e përsele regullisht. Faleminderit. Por qaj sa muj, edhe zakonisht, gjithmonë më kanë zonë Kolona në qytetë, edhe gjithmonë edhe në radio më ka rastis me përsele. Faleminderit. Mësara, dere me keni të hapur, nasë emision, kemi të hapur për thjesht me që informatën qytetarë, me të regu se... Shumë falenderit. Krejt duhet me kontribu. Nështë ta përfun është mirë me i falenderu gjithë punëtorët për punën që e bojnë. Një kërkes nështë edhe për qytetarët përveç kësaj pjese me qenë ma bashkëpunu saj përket edhe ekipeve tona që i shojnë, sepse nuk e kanë letë. Dikush mund me menu që shumë e thjesht puna në pastrem, një kamion e merë kontinjerën edhe kryet. Po mra pa qasoj procedure është një organizim jash zakon shumë operativ, prej orareve, strategjise, rrugve, ndarje, janë 1 milion komponenta që e binë dheri të kamionin, dheri të kontinjere, edhe është punë shumë me lëshme për ta, është mirë me pasë në konsiderat, e mbitë gjitha me qenë edhe pagus të regullë përshkak se për një men nuk jemi për me një kitë rrugën e pjesëve për mbarimet, edhe pse pejtë premtës të më thonë na veç vazhdoj me i procedu që atë ku nuk nga u kam përgjigjë pavarësisht njoftime që i kemi bërë. Shushë, unë ju thomë qytetarve, laknat e zime, po dinimi gjujtë bërlogt, edhe laknat e gjunin kanë të atje. Pajmë njërë të tretë, të Latina edhe të Joni, dhe njësa përshëndë.